Do t'i rikthemi edhe njëherë lajmit të cilën e përcollëm pak më herët, menjëherë pasi gjykata e posaçme mori vendimin për Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Himarës, duke rrëzuar kërkesën e tij për t'u betuar. Lidhur me këtë vendim, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente për ta komentuar zotin Marin Suli, që është sekretari i Omonias. Zoti Suli, përshëndetje. Faleminderit që jeni në aty CNN. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Fillimisht, ishte një vendim i pritshëm apo kishit një shpresë se gjykata e posaçme do të merrte një vendim tjetër ditën e sotme? Absolutisht ishte një vendim i pritshëm, bile ju jeni rastësisht dëshmitarët e vendimit të dhënë nga zoti Rama 5 ditë përpara se gjykata të konfirmonte atë që zoti Rama e tha në një nga studiot tuaj. Kështu që nuk pra që do të rrëzohej ishte diçka që do të ndodhte ditën e sotme. Po absolutisht, si çdo vendim dhe çdo kërkesë që ka paraqitur zoti Beleri në kuadër për të pasur një proces ligjor të drejtë dhe të barabartë si gjithë shtetasit e tjerë përpara ligjit. Dhe ky ishte në vazhdimësi të inatit personal të zotit Rama me zotin Beleri. Çfarë inati ka personal zoti Rama me zotin Beleri? Vazhdimisht ju edhe zoti Dule me njerë pas vendimit gishtin kryesor si përgjegjës për gjithçka po ndodh me Fredi Belerin, ja vendosni Edi Ramës dhe jo drejtësisë. Po nuk kemi kujtë e vendosim tjetër, përsa kohë, po të shikosh në gjari në dinamik, është inati personali një kundështari që ka mundësi dhe ka në dorë kontrolon policinë, gjykata, drejtorinë e burgjeve, prokurorinë, dhe me prezumimin që unë kam të thoni personal, çfarë ka Edi Rama me Fredi Belerin, konkretisht, çfarë personale ka me të? Po, zoti Beleri, para se të bëhej i kryetar bashkie tashmë i zgjedhur, po që se lën të betohet, ka bërë disa aksione politike dhe betejë ligjore kundër zotit Rama dhe i ka fituar ato. Dhe zoti Rama, si që ditë gjithë, i e lën nervat kollaj. Historia me asmërin në Balkana se e kanë lën nervat me zotin Beleri dhe shumë e thjeshtë se gjendemi në këtë ditë. Ju besoni thënë kështu, pra si pas kësaj logjike që Edi Rama kontrolon drejtësin shqiptare, ju nuk keni besim as të SPAK, as të gjithë procese gjysore që po ndodhin që ka ndodhur deri më tani? Po s'mund të kesh besim në momenti që zoti Rama 4 ditë për para thot harojeni se do betoje zoti Beleri, dhe mbas 4 ditëve në orën 3 në dreg, gjyqtarët thonë të njëjtën gjë që tha zoti Rama pa ndryshuar as pikë as presje. Në mos gaboj, majsa të pak të në shpërcil deri më tani nga ana e Athinës zyrtare, deklarimet e vazhdueshme të tyre kanë qenë ministrat, të cilët kanë qenë edhe në Shqipëri. Duket sikur ka një ndryshim të qasjes së tyre ndaj çështjes Beleri, ndërsa në fillim i kërkoni drejtësisë shqiptare dhe Edi Ramës për ta liruar Fredi Belerin, tashmë kërkojnë vetëm të lejohet që të betohet. Ka një ndryshim të kursit nga në Athinën zyrtare lidhur me drejtësinë shqiptare, mënyrën se si eshe Athina zyrtare drejtësinë në Shqipëri, zoti Suli? Jo, përveç rasteve kur është përkthyer gabim qëllimisht, sigurisht, opinioni dhe reagimi Athinës zyrtare, të gjitha kërkesat e tjera kanë qenë një dhe vetëm një, të zbatohet shteti ligjor, të prezumimi pafajsis, dhe në bas të kuadrit ligjor të cilin Shqipëria ka sot, ta lejojnë zoti Beleri të betohet si kryetar bashkie për shkak se aty dhe gjykata e shkallës së parë të Vlorës e ka konfirmuar mandatin e kryetarit të zgjedhur të bashkisë Himare. Në mos gaboj, nuk e di vetëm, më korrigjoni, nuk mbaj përgjegjësinë që them që është kështu, por në ka reagimi fundit i ministrit grek, ministrit të shtetit, i referohet thjesht lejimit të zotit Beleri që të betohet? Reagimi i fundit ka qenë zbatimi i prezumimit të pafajsis, të jetë ligji dhe procesi gjyqësor i barabartë si për të gjithë qytetarët e tjerë të Republikës së Shqipërisë, dhe në bazë të legjislacionit në fuqi, zoti Beleri të bëjë të mundur bërjen e betimit të tij si kryetari i zgjedhur i bashkisë. Megjithatë, zoti Suli, prokuroria pretendon se ka prova për zotin Beleri, përsa i përket akuzës është që është ngritur kundër tij shit blerje votash. Dhe pikërisht prandaj është bërë dhe arrestimi i tij 2 ditë para zgjedhjeve. Po dakord, prokuroria ka pretendimet e veta, falambrojtja ka pretendimet e veta,
aq serioze i ka provat prokuroria. Nuk duhen marrë në konsiderat, nuk duhen marrë në konsiderat këto akuza, përderisa ju thoni dakord ka të sahet. Përse të mos i respektoni dhe ju, përse të mos prisni vendimin e gjykatës deri në fund? Pas kush nuk po pret vendimin e gjykatës, sepse ne s'kemi çfarë të bëjmë tjetër, jemi të detyruar dhe vendim gjykatë do ketë sigurisht. Po themi një gjë tjetër, që zoti Beleri sot është i paraburgosur, por për ligjet e shtetit shqiptar është i pafajshëm derisa të ketë një vendim të formës prerë. Në këtë kuadër, ta shoqërojmë të bëjmë votimin dhe të ushtrojë vullnetin që qytetarët e vet i kanë ngarkuar detyrë. Detyrën e kryetarit të bashkisë. Kaqja, si që më thonë zoti Beleri. Pra ju thjesht kërkoni që ai të lejohet të betohet, por ndërkaq të vijojë përballja e tij me drejtësinë. Nuk e kërkojmë ne si vullnet personal apo se na pëlqen zoti Beleri për shkak se e zgjodhëm. E thot ligji. Pra të zbatojmë si proces kushtetues. Po pra, kërkoni, e kuptova, po. Asnjë më tepër se kaq. Zoti Suli, çfarë pritet, mendoni ju se mund të ndodhë në mbledhjen e Këshillit të Bashkimit Evropian? Sa do të ndikojë çështja e Fredi Belerit në mundësinë e dhënjes apo jo të një vetoje nga ana e Greqisë? Nuk e di çfarë pritet në mbledhjen e Bashkimit Evropian, se s'kam një orë. Çfarë besoni se mund të ndodhë? Sigurisht askush nuk po pretendoj që ju të keni vendimin e Athinës zyrtare se çfarë vendimi do të marrë, por duke patur parasysh qëndrimet e tyre, deklaratat e tyre. Besoj që qëndrimi i Athinës do jetë konsekuent, ata janë shumë të vëmendshëm ndaj shkeljes të drejtave të njeriu, ndaj sundimit të ligjit në mënyrë të barabartë mbi të gjithë qytetarët e një vendi që aspiron të jetë në Bashkimin Evropian. Dhe këto në dijenin time, jo vetëm për Greqinë, po dhe për 26 vendet e tjera, janë çështje të panegociueshme. Çka do të thotë që do ketë një llogari dhënie, do jepet llogari dhe do ketë një vendim, besoj, normal, në kuadër të që do jetë rrjedhimi i llogari dhënies së Shqipërisë. Në rast të një poje që në shpresojmë të mos jetë e tillë, është normale dhe është e drejtë të kushtozohet ecuria eurointegruese e një vendi, aq më tepër dy vende fqinj? Po, unë nuk besoj që kjo është një pyetje që duhet të ma drejtoni mua, se unë nuk jam kryeministri i vendit, mirë do ishte, po s'jam. Duhet t'ia drejtoni kryeministrit që pse ai s'ka bërë të gjitha gjërat që kjo gjë mos të ndodhte. Dhe një nga gjërat që ai s'ka bërë është ka linçuar kundështarin e vet, kanë lënë nerva kur kundështari e mundi nga burgu si asnjë tjetër më përpara. Sa herë ka çështje zoti Beleri se një datë bishi ky del 4 ditë përpara lëshon gojen. Dhe çfarë nuk thot? Gjitha këto konsiderohen shkelje të rënda, po problemi ka dhe një këmbështrim tjetër, që nuk do gjykuar vetëm si çështje e një njeriu. Po. Sepse jemi në këtë pikë, jo sepse do mundemi që ta kemi Fredi Beleri kryetar bashkia, po jo. Jemi në këtë pikë, sepse 4.000 vetave nuk po i zbatuhet vullneti. 4.000 veta ose shumica i marionetëve kanë zgjedhur që të drejtojnë një njeri tjetër. Në qartë. Kryeministri të vendit nuk i pëlqen dhe thotë jo, s'më pëlqen, do mbaj në burg, do mbaj të drejtoj këtë tjetri që ka humbur. Nuk e di pse i bëjmë zgjedhjet me këtë lloj. Ju falenderoj shumë zoti Suli. Faleminderit shumë për intervistën e kontuaj. Faleminderit shumë. Gjithashtu.